Ndërsa në samitin e sigurisë për mbështetjen e Ukrainës ishte presidenti serb Aleksandar Vučić që mori rolin e protagonistit, në samitin e BE për Ballkanin Perëndimor personazhi kryesor ishte Aleksandar Soros, djali i multimiliarderit George Soros. Edhe pse janë të shumtë liderët botëror që kanë denoncuar rolin e Soros në ndërhyrjet në vendet me demokraci të brisht, në vendet e Ballkanit Aleksandar Soros as nuk përpiqet që ta fshehë këtë rol. Aleksandar Soros ishte pjesëmarrës kryesor në këtë samit, ku normalisht duhet të ishin vetëm liderët e vendeve të Ballkanit si dhe zyrtarët e Bashkimit Evropian, por kryeministri Edi Rama i kishte rezervuar djalit të multimiliarderit George Soros një vend të posaçëm e madje edhe në foton familjare të këtij samiti, duke mos fshehur në këtë mënyrë rolin e tij. Gazetari Ambrozia Meta ka pyetur edhe kryeministrin Edi Rama në konferencën me eurokomisionerin Oliver Verhelyi, por në vend të përgjigjes kryeministri zgjodhi ironin. Një pyetje të fundit për kryeministrin, me çfarë statusi ishte i pranishëm Alek Sorosi në këtë samit? Por ndërsa kryeministri refuzon pyetjet e gazetarëve, janë qytetarët ata që duhet të sqarohen nga kryeministri Edi Rama dhe qeveria shqiptare, që i dha Aleksandar Soros pozicionin e një të zgjedhurin nga populli shqiptar. Në samitin për Ukrainën, Aleksandar Soros ishte pjesë e delegacionit shqiptar, kurse në samitin e dytë ai ishte pjesë e fotos familjare. Familja Soros vazhdon të diktoj politikat që zbatohen në Shqipëri, duke goditur dhe dobësuar opozitën dhe demokracinë në përgjithësi.